Një nëna abuzuar, e cila vuan jashtë mase, sepse nuk është në gjendje t'i plotësoj as kushtet minimale tre vajzave të saj. Ky është rasti i Mirela Lukës dhe të bijave Maristela, 14 vjeç, Melisa, 12 vjeç dhe Emanuela, 3 vjeç. Pas 15 vitesh dhune sistematike, bashkëshorti i saj e braktisi, që prej asaj kohe, Mirela e nxjerr jetesën duke mbledhur lule dhe bimë mjekësore në kodrat e Varros dhe duke i shitur. Kam punu me dit bujësi ku ka dal, mlja më ladh bim, mjekësore. Preva flokët, i shita, bleva këto dy divane, vetëm si mos flishim për toke. Situata e vështirë ekonomike dhe psikologjike nuk janë të vetmet problemet të familjes Luka, të cilat jetojnë në Varr dhe detyrohen të ndajnë një oborr me ish-vjerrit e saj. Maristela, më e madhja nga vajzat, nuk është në gjendje të mirë shëndetësore. Ajo ka probleme të rënduara të frymarrjes, e cila nuk e lejon të bëjë një jetë normale si të gjithë bashkëmoshatarët e saj. Çfarë ndodh nëse ti nuk i merr ilaçet rregullisht? Mund përkeqësohem më shumë.